الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم فلندرم الله صلاة السلام تدرقون بيغمبيرت محمد صلى الله عليه وسلم لازم دروم نرشاتنا بار لزمني آيات ku Allahu subhanahu wa ta'ala thot në surën El Furqan yawma ya'uddu adh-dhalimu 'ala yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khadhula thot Në ditën e kiametit na tregon Allahu subhanahu wa taala për rastin e atyre personave të cilët janë zullumçar dhe janë në zjarr të xhehenemit. Tregon Allahu azza wa jall se çka bëjnë atë ata. Yawma ya'uddu adh-dhalimu 'ala yadayhi. Në ditë çka zullumçar i cili është në zjarr të xhehenemit do t'i kafshon të ti duart e ti. I kafshon duart. Thot, ta kisha ndjek rrugën e pejgamberit Muhammed sallallahu aleyhi vesellem. Ah, mos ta kisha zon filanin për mik për shok. Po shkova mas filanit. Shoqënia është shumë e rëndësishme vëllezër nderuam. Me kë po shoqërohesh është shumë e rëndësishme. Ai shoku yt apo të udhëzon në rrugë të drejtë apo po të devijon dhe po të largon nga rruga e Allahut subhanahu wa taala. Ai shok i cili të largon nga rruga e drejtë dhe përgjithsisht shoqëria në dynja është shumë e shkurtë. Si me të mirin si me të keqin, kalon shumë shpejt. Por, nëse ke shoqëru një të mirë dhe ajtë të ka udhëzën në rrugën e drejtë, dhe ke fitu gjennetin Allahu subhanahu wa taala, do të jesh i përhershëm në gjennet. E çka nëse shoqëria e keqe ka ndiku që mu largu prej rrugës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që halli i tyre do t'i kafshojnë të dy durt. Nga dhimbjet e mëdha dhe nga vujtet e mëdha në zjarr të xhennemit. Pse e zuna filanin për shok, ah, mos ta kisha zonë, mjeri unë se qka më ka gjithë. Dhe në vazhdim, thotë, më devijoj nga rruga e drejtë, pasi që e kom pa e kom di se cila është rruga e drejtë. Andaj e shumë më rëndësi o vlazni që më rrujtë nga devijimi pas udhëzimit. Të ka udhëzu Allah më azze vë gjellë, e ke pasë cila është rruga e cila të dërgon në zjarr, të dërgon në zjarr dhe cila është rruga e drejtë e cila të dërgon në xhennet. I ke pasë dy rrugët, rrugën e mirë dhe rrugën e gabuar. Dhe pasi që je njoftuar me rrugën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe me udhëzimin e tij, ruaje imanin, ruaje udhëzimin tënd, sepse devijimi pas udhëzimit është shumë më i keq se sa devijimi i parë kur nuk ka qenë njëri i udhëzuar. Se ka mundësi jeta e tij të mbaroj dhe të përfundon sikur se këta zullumçart ku kanë përfundu. Allahu na ruajt dhe na shpëtoft. Pata sy e vllazni është shumë rëndësi kë po e shoqëroni, me kë po rrini. Dietarët kanë thënë çdo ra shoqëroj dikë i cili është më i fuqishëm se sa ti në iman dhe në dituri, sepse ti do të përfitosh vazhdimisht prej tij. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na porosit dhe na thot njeriu është në fenë e shokut të tij. Çfarë shoku ka? Edhe vetë të tjetë ashtu. Dhe çdo kush thot për juve le të shikon se me kë po shoqërohet. Allahu na uzoft dhe na i fal gabimet. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum.